Në vigjilje të ndeshjes së parë të kombëtares shqiptare në Ligën e Kombeve, trajneri Edi Reja dhe kapiteni i skuadrës Elsejt Hysaj dolën në konferencë për shtyp ku analizuan takimin me Bielorusin. Nuk kanë munguar prurjet e reja në këtë grumbullim, por tekniku italian zbuloi se në këtë sfidë do t'i besohet lojtarëve që ka aktivizuar gjithnjë, duke i evituar eksperimentet, të paktën në ndeshjen e parë të këtij kompeticioni. Do të luajmë me lojtarët e zakonshëm, që ju vini, sepse nuk kemi kohë për eksperimentet, për fat keq kemi humbur edhe miqësorët që kishin programuar në mars dhe në qershor, kështu që besoj do të ketë kohë më vonë edhe për lojtarët e rinj, për të lojtarët e rinj për të provuar. Pas plot 9 muajsh, ekipi kombëtar rikthehet për të luajtur dy sfida të rëndësishme. Një mungesë kjo e gjatë që në aspektin sportiv shihet në dëm të skuadrës, por sipas kapitenit të kuqezinjve, Hysaj, kjo situatë i ka bërë mirë ekipit. Mbrojtësi i Napolit u shpreh gjithashtu se objektivi është 3 pikëshi. E rëndësishme është që ta fillojmë mirë këtë ndeshjen e parë sepse duhet që ta fillojmë kam barë, sepse janë tre ndeshje të para që duhet me vërtet luftojmë për të marrë pikë, sepse mund të jenë shumë të rëndësishme për të ardhmen, kështu që besoj se jemi gati që të luftojmë për 3 pikë me të gjitha tre skuadrat. Kujtojmë se sfida Bielorusi-Shqipëri do të luhet mbrëmjen e së premtes në Minsk, duke nisur nga ora 20:45.